Pra, presim 2 të zhus që të kanë me u balafasu me pytjet e sondajët. Pra, sondajët janë me ka 3 përgjizje. Në qoftë se të zhusë i parë, i qëllon 2 prej përgjizjeve, ndërsa 3-të nuk e din e dëzusi i dytë, e qëllon atër dëzusi i dytë, e mposhtë parin sepse e ka gjetë përgjizjen e 3-të të saktë të këtyre pytjeve që i kemi bo si zdo të prante tjetër. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jëm ka të një shumë kes, a kina i gjam qelë në vetur, a qa o problemi? Mirë mëngjes. Qëtash po, qëtash mirë mëngjes, e taman, një nof klutna, nofkën. Jetoni. Nofk, jo emër. Toni Montana. Toni Montana, ej, Toni. Qësh je, Toni? Mirë, falem dirë. Ku je, a ku përshka na? Frate. Po, ku përshka na? Jeton Kosova, a jashtë Kosove? Kosova. Ani, bol. Momit me kam njësot takime. Bol mirë, bol mirë. Toni Montana, rrën lidhe së tashë pëpresëm dëzjusën e dytë, që keni me u balafasu me pytjën e parë. Alo, mirë mëngjes. U Alton. Kush? Bigeli. Ej, Bigeli. Ti me nofkën Bigel, ty s'po të androjnë ahes. Jo, era, se kena zekon me ndrojnë. Okej, okay. Shtu. Toni Montana, filloj me ty. Po. Qka kanë djemt të ndyrë? Qka kanë djemt të flest, ma mirë me thonë, ose të ndyrë? Tri përgjizje. Në kënë tonë kështë, nashë, së një që me tonë. Kush? Kush the? Po thëmë djemë, nuk kanë diska që me tonë, po... S'kanë diska, ajoj, kanë ola shumë, vesh tri, kena shtu, vesh tri zëra. Qa kanë djemë të ndyrë? Ajde, Bigel? Robat, e sakt, një. Këpuca të hinë të ajo? Me roba, që aty është, familje roba. Oke, me roba. Po? Në të është ta flok? Jo, Toni Montana? Jo, kam ide. Ski ide. A, në Toni Montana, të përshëndesim, për vazhdojnë, a me Bigelën e presëm një dëzhus tjetër, me mizet dy përgjigje tjera. Falim derit shumë, Toni Montana, pun të mbarë. Bigel, që shjeve? Gjallu e gjizë mirë, që janë kolonë që të... Që shbe kolonë Gjeneva? A dhe me ditë për onë farë kolonë, a thonë si këtë ndesha me serveti me sherifin. A, serveti. Dyshush, a dhe që shetë të thonë që kjo serveti me sherifin si me konë shqiptarë? A dhe serveti... Kona, a mu servet shqiptarë? Po që ta po thonë dhe, serveti a me sherifin ishë ndalë, pra me këshin bo kolonë. Po shumë se pas e fitu mirë, po. Po, po mirë, hej, uri me një me, se ti jeni farë servetjani. Pa, o ka që. Aloj, servetja me sherifin, prom jë ndalje në knasë. Perfekt, Bigel, rëllidhe, stash... Li... Ja, se kem njët në lidhë. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Një nofë, Klutna. Dia. Kush? Dia. Dia. Po. Okej. Okay. A ki përgjigje Dia, që ka ndjem të ndyrë përveç robave që e ka gjetë Bigeli? Përgjigje robave... Mendoj që ka të punojnë durd. Durd, jo, jo. Bigel, a ki përgjigje tjetër? Vesht. Vesht. Thojt? Jo, thojt, jo. Jo, thojt. Hunden. Kën? Hunden. Hunden, jo. Nuk ka të bëj me pjesë trupit, tash, për mënej, ka pak njona për përgjigje, për tjetër ashtë, dhe qka që zakonisht djemë të kanë, të ndyrë. Shtrapat, puma. Jo, kisha ty me roba. Shtratin? Me roba. Jo, shtratin, Bigel. Veturën. Veturën, e sakt. Bravo, Dia, veturën. Wow. Edhe një cilit e zinë qëta të fundit. Kuletën. Banjon. Kën? Kuletën. Banjon, kuletën, jo, asë njënën. Êshtë diska... Ne, se s'gudzoj me full, se qa do që full ju një mëj shumë. Po zakonisht djem të kanë të ndyrë femnat ma pak. Ka dhe femnat që kanë të ndyrë, po ma është kujtë... Mjekrën. Dominoj. Jo, mjekrën. Jo, në trup s'ka, bo. Ja, në trup ma jo. Syzat më... Jo, syzat hinë që aty në familjen e ropë. Giz, mos ka fyrja? Fyrja, po... Qka të bjerë me bosat fyrje? Qka të bënë? Dhoma? Jo, është diçka që ty të shtenë me fy, për shamëll.
me fy ose... Nervoza? Kur pa është nervoz? Jo, të lutëm, të lutëm. është... Oh, që aty të fyrja, shumë ofër ki. Gjuha? Gjuha. Që kjo, fjallori. Fjallori ne kanë matë ndyrë se femrat, sa ta u mënoha më një mu. Djetë për shëndesin, falim dirit shumë. Tonë kalosh mirë bigjallë rëmeneve. Jo, mos ga bëm e livrit, që në kolion ashtë të kështë s'ki ku shkon. Jo, jo, s'lam ku shumë ishme shumë. Alo, mirë mëngjes? E mëngjes. Një novë këtë lutëm. Tomi. Tomi dhe Gjeri. Tomi dhe Gjeri. Bigjallë, fillojna me ty. Vazhdo. Për çka përlohen edhe çiftet më të lumtura që janë, a din se dokën çiftet më të lumtura, po na i her pa u përloh për çto tri përgjigje sa lojnë. Për buxhet diçka? Për para, buxhet, e para, një. Po. Pret vesh pak, Tomi, se vigjeli ka... Për prentë e njëni tjetrit? Jo, Tomi. Gjelozi. Gjelozi, po, e dyta edhe një. Edhe një, përlohen për... A muj? Hajde bigjall? Për fëmi? Për fëmi, e sakt. Tomit përshëndesim, falim derit shumë.